Premtimet e Allahut subhanahu wa taala janë të shumta. Premtimet e Zotit janë të shumta, madje janë të natyrave të ndryshme. Fillimisht Allahu xhallahu shanuhu i premton robit të tij se ai i cili jeton sipas besimit, ai do ta ka jetën e mirë në jetën e kësaj bote. Një premtim shumë i nevojshëm, një premtim i domosdoshëm, një premtim që njerëzit megjithatë jo të gjithë e besojnë. Madje e kanë mundësinë ta provojnë, kanë mundësi ta prekin, ta jetojnë, ta përjetojnë, e megjithatë nuk i besojnë nga frika se po humbin diçka nga të mirat e kësaj bote. Andaj Allahu xhallahu xhanahu ka thënë në Kur'an, duke premtuar, e ky premtim sigurisht se të gjithë ata të cilët i kanë besuar, e që kjo shumë është më rëndësi, domthonë besimi në këto premtime, na kanë dëshmuar se e kanë gjetë ato që Zoti ka premtuar. Andaj Allahu xhallahu xhanahu thotë, duke e adresu njeriu se ku e gjon jetën e mirë të cilën ai të jetën e tij e kërkon, Allah subhanahu wa taala thot, ajo gjendet tek besimi edhe punët e mira. Besimi edhe punët e mira, thot Allahu xhallahu xhan falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kena më mundsu aty në me jetu jetë të mirë. Ky është premtim. Dhe xhama dikant nga robët e Zotit në të kaluarën, edhe sot e kësaj dite, që beson fuqishëm, edhe ban punë të mira, pra që këtu i ka të rënjosura në veten e tij, në zemrën e tij, e i ka të shfaqura pastaj në veprimet e tij, përveç se do ta dëshmoj se jeta e tij e mirë buron nga shpirti, nga qetësia që Zoti ja çon atij i cili jeton e tillë. Ky është një nga premtimet e Zotit. Premtim tjetër Allahu subhanahu wa taala që u ka dhënë robëve të tij është triumfi dhe fitoria. Është triumfi dhe fitoria dhe udhëheqja dhe mbizotrimin tokë. Ky është premtimi i Allahut subhanahu wa taala, i cili na nuk e kem asnjë dilemë. Madje edhe nëse arrin situata deri në gjendjen e pashpresë të njerëzit, ne i besojmë premtimit të Zotit. Se çysh si e sjell Allahu subhanahu wa taala punën, çysh e ndryshon Allahu xhallahu shanuhu, ajo është pastaj është tjetër çështje. A jemi ne meritor, as jemi tani është temë tjetër, po flasim si premtime. Allahu xhallahu shanuhu ka premtuar ndihmë për robët e tij. Allahu subhanahu wa taala kana haqqan alejna nasr almu'minin. Thot Allahu është obligimi joni. Ajo që e tham fillim, Allahu ka marrë përsipër, ka marrë obligim. Obligim jo se detyron dikush, ose jo në kompenzim të ndonjë shpërblimi që e pret kështu më radh, po nga bujaria e tij, nga rahmeti i tij, nga mëshira e tij, nga dija e tij, nga domethënë urtësia e tij, Allahu po thot, ne kemi marrë përsipër, është obligimi joni ndihma e besimtarëve.